Valbona Sako është kandidatura e Majtëve për të kryesuar Bashkinë Durrës në zgjedhjet administrative. Ajo ka përfunduar studimet e larta për financë në Fakultetin Ekonomik të Tiranës në vitin 1993. Pjesë e administratës shtetërore fiskale për vite me radhë dhe numri 1 i drejtorisë rajonale të tatimeve në Durrës në 6 vjeçarin e fundit, ajo ka fituar besimin e kryeministrit dhe socialistëve për t'i përfaqësuar në këtë zgjedhje në qytetin ku është lindur dhe jeton. Nga 1 qershori, zonja Sako ka nisur fushatën zgjedhore. Një kandidaturë që erdhi natyrshëm, tregon për mikrofonin ton. E qartë në ide, kandidatja për kryebashkiake nënvizon se platforma me të cilën ngaron, e cila po formësohet dita ditës, do të jetë gjithë përfshirëse. Kandidatura ime erdhi natyrshëm, por sigurisht natyrshëm jo për mua, por për ata që ma besuan këtë kandidim. Dhe kjo erdhi nga një diskutim i kahershëm, por që në fund doli një kandidaturë e mirë menduar. Për mua është një vlerësim dhe privilegj, por sigurisht një detyrim për qytetarët e mi, për të bërë më të mirën. Unë gjatë takimit me ta, po definoj edhe platformën time për qytetin ta, një kohësisht duhet të teksoj dhe vendosmërinë e forcës time politike që unë përfaqësoj sot për ta bërë Durrësin një qytet të zhvilluar, pse jo dhe një qytetin më të zhvilluar në rejon. Platforma ime synon në disa pika kryesore. Në fakt e kam filluar me transparentën e shërbimeve në Bashkinë e Durrësit, që do të thotë, çdo adresim i një problematike të qytetarit do referohet direkt për të bërë një zgjidhje në kohë reale të tij. Do fuqizohen gratë dhe rinia, në çkuptim e them këtë. Do fuqizohen drejtim të politikave, projekteve, të cilat do t'i bëj prezent ata në jetën e përditshme të qytetit të Durrësit. Zhvillimi i infrastrukturës është shumë i rëndësishëm dhe është një diçka që e kam prekur dhe jam përballur këto ditë. Shtimi i hapësirave të gjelbra, terrenet sportive, njëkohësisht edhe rehabilitim, rikonstruksion i çerdheve dhe kopsheve. Sigurisht që parqet e lodrave i takojnë brezit e ri, të cilat do të jenë në fokus në programin tim. Fushata zgjedhore i ka krijuar mundësi zonjës Sako të prek kafër problematikat e qytetit që dëshiron ta përfaqësoj në 4 vjeçarin e ardhshëm. Por a ka ndryshuar perceptimi i saj për Durrësin gjatë takimeve dhe vizitave të zhvilluara në këtë hardkor? Është një nisje mirë e fushatës, mendoj nga ana ime, por dhe stafi tim, pasi të takohesh me njerëz, do të thotë që të marrësh çfarë duan ata dhe pritshmëritë që kanë ata për Durrësin. Por do thosha që jemi në një nivel më të lartë. Përveç pritshmërisë së tyre, ata kanë dhe një vizion për Durrësin. Sigurisht që ne nuk e mohojmë dot transformimin pozitiv të Durrësit. Dhe sot unë garoj me një alternativë të re, sepse vetë koha shtron alternativa dhe sfida të reja për ta bërë një Durrësi një qytet të zhvilluar, që siç e thash dhe më lart, nuk janë projekte të mëdha zhvillimore ose modernizuese, por janë projekte të cilat prekin direkt cilësinë e jetës së qytetarëve tanë. Pra duhet të jem konkrete dhe besueshme në atë që do them dhe në atë që do bëj. Bushti i fushatës zgjedhore të Valbonës janë të rinj, të cilët i cilëson jo vetëm si zëdhënës të së ardhmes, por mbi të gjitha përfaqësues të së tashmes. Para së gjithash, unë dua të them që është një lajm i mirë që ne jemi popullsi e re, ndoshta një nga vendet që ka popullsinë më të re në rajonin tonë. Dhe pse jo, duke përbërë shumicën dhe duke marrë këtë indicio, të mos i bëj pjesë të programit tim. Në fakt të rinjt nuk janë vetëm me ardhme, por janë dhe e tashmja. Kurime ta merë ide, energji pozitive, të cilat përafrojnë shumë e eksperienca tona. Në fakt, unë, si që kam thënë dhe më përpara, do krijohet një zyre veçantë e atashuar pranë Bashkisë së Durrësit, dhe aty do jenë pjesë e projekteve, e sugjerimeve për programet e bashkisë, njëkohësisht do jenë dhe zbatues të këtyre projekteve dhe programeve që do bëjnë. Aty nuk do të jetë kufizuar vetëm për të rinjt socialistë, por për gjithë të rinjt e Durrësit. Dhe në fakt do bëja një thirrje që nuk kam pse të rinjt të stepen nga bindjet politike, sepse janë shumë të rinjt për të frustuar nga mlefi dhe nga fjalët e këqija. Ata duhet ta shikojmë vetë dhe të bëhem pjesë e vizionit të Durrësit. Valbona Sako, përfaqësuesja e të Majtëve në zgjedhjet vendore, nuk shfaqet shpesh nëpër ekrane,
ndonëse për mikrofonin ton, tregonë se këto ditë kanë qenë tepër intensive për shkak se takimeve të një pasnjëshme të zhvilluara në të gjitha zonat që përfshin bashkia Durrës. Por, a është kjo një zgjedhje e saj? Sigurisht që është zgjedhja ime, me qënë se dhe kandidoj për Durrësi, kam parim që më shumë se fjalë kam punë. Pa diskutim kontakti me njerëzit duhet jetë paraprakisht, për para se të proklamojmë atë që ka ata duan, për të bërë një program real dhe sa më afër qytetarëve të mi. Karakteristike takimeve si për çdo garues është fakti se qytetarët mund t'i përkasin gjurimeve të ndryshme politike. Si kanë ndjerë veten në këto përballje kandidatja për kryebashkiake? Është një pyetje e cila nuk më zgjbor deri tani dhe e vlerësoj shumë. Në Durrës jam lindur dhe rritur dhe qytetaria dhe urtësia e dursakëve të lë pa fjalë. Janë një qytetari e cila vlerëson gjithmonë alternativat produktive e pa ndikuar nga e keqja dhe nga politika. Unë do t'i bëja një thirrje në fakt popullsisë time, popullsisë së qytetit tim, ku jam instaluar që në lindje dhe sot jetoj këtu me familjen time, që e ardhmja nuk shtyhet dhe nuk mund të bëhet pjesë e lojrave politike. Sot ne votojmë për qytetin tonë. Këtë duhet angulisim të gjithë, nga unë e para dhe gjithë qytetarët e mi. Unë për ta do jem një shërbyese, jo një kryebashkiake. Është era e parë që socialistët në qytetin bregdetar ja besojnë garën për drejtimin e institucionit të qeverisjes vendore një kandidaturë femërore. Kjo është postulat ku është gruaja, është puna, është ndjeshmëria, është qetësia. E them këto në pozita të një gruaje, të një bashorteje, të një nëne. Sigurisht që të qeni të grua të krijon një superioritet që ka ardhur natyrshëm nga vetë qenia jonë. Por që sigurisht që pa shoqërinë e burrave, e djemve, nuk do ishim këtu ku jemi sot. Pyetje son, a do të votoj Valbona Sako në datën 30 qershor? Përfaqësuesja e majtëve i përgjigjet. Sigurisht që do të votoj, kam votuar gjithmonë, i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Durrësit që të votosh. Është një zgjedhje lirë, është një drejtë themelore që na ka dhënë kushtetuta e vendit tonë, një drejtë që duhet ta ushtrojmë me dëshirën tonë. Një gjë do thosha që të zgjidhesh dhe të zgjedhësh janë dy gjëra të ndryshme. Ne kemi të drejtë që të zgjedhim. Fusheta zgjedhore për socialistët vijon me intensitet për tej klimës së nxehtë dhe situatës së mjegullt politike në vend. Pjesë e garës është edhe Valbona Sako, e cila, nëse do të rezultojë fituese, do të drejtojë Bashkinë e Durrësit gjatë 4-vjeçarit të ardhshëm, duke qenë e para figurë femërore në krye të institucionit të qeverisjes vendore në qytetin bregdetar.